Miki, përshëndetje, ka ardhur në orën rreth orës 14 në Tiranë presidenti UEFA-s Aleksandër Ceferin, i cili fillimisht ka takuar kryeministrin Edi Rama në orën 15 në kryeministri, ku ka mbajtur një takim për diçka më shumë se një orë dhe ku ka diskutuar për çështjet e fundit në futbollin shqiptar dhe kryesisht për zgjedhjet që pritën të zhvillohen me 2 mars për president të FSHF-së dhe antar të komitetit ekzekutiv. Presidenti Ceferin dhe Rama kanë folur në lidhje edhe me ndërhyrjet, siç pretendon FSHF-ja të politikës në sport, ndërkohë që pas përfundimit të këtij takimi zoti Ceferin i është drejtuar Federatës Shqiptare të Futbollit dhe aktualisht po zhvillohet takimi me presidentin e FSHF-së Armand Duka, një takim i cili ka nisur për pak çaste rreth 15 minuta, ndërkohë që nga momenti në moment pritet që Ceferin të dalë nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe të largohet nga vendi ynë rreth orës 18. Ai do të largohet nëpërmjet aeroportit Nën Tereza, ndërkohë që më pas nga UEFA do të kemi edhe një komunikim për gjithçka që sot ndodhi fillimisht në kryeministri dhe më pas në FSHF. Besoj siç duket edhe nga pamjet, zoti Ceferin aktualisht po largohet nga Federata Shqiptare e Futbollit. Ka përfunduar takimi, takim shumë i shkurtër me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, po patjetër siç duket ai po largohet nga FSHF-ja dhe është pikërisht me ato mjetin e presidentit të FSHF-së zotit Armando Duka, duke u larguar pasi më herët kanë konsumuar edhe një drekë së bashku. Por duhet theksuar se përveç zgjedhjes në Federatën Shqiptare të Futbollit, një arsye tjetër e këtij takimi të numrit 1 të UEFA-s dhe futbollit në Europë ka qenë edhe finalja e Conference League, e cila do të zhvillohet në muajin maj në Tiranë dhe pikërisht në stadiumin Air Albania, ku si Ceferin dhe Duka kanë kryer një inspektim. Kujtojmë që Ceferin ka qenë edhe në momentin e inaugurimit të stadiumit Air Albania, ndërsa kjo është vizita e dytë në Tiranë që nga momenti kur ai ka marrë të detyrë të rëndësishme si numri një institucioni të futbollit në Europë. Ernest, si shpjegohet që nuk ka asnjë konferencë për shtyp dhe ajo deklaratë që ti the në lidhje me këto takime është shumë e rëndësishme dhe që vini momente të tensionuar mes zotit Duka dhe një pjesë të majorancës, nuk ka asnjë reagim për mediat, ka zero informacion, dim vetëm atë që kemi parë dhe agjendën zyrtare. Në fakt shumë media kanë qenë të interesuar dhe kanë ndjekur sot gjithë takimet e zotit Ceferin për të marrë një mendim të UEFA-s në lidhje me zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit që kanë qenë shumë të kontestuara, madje ne kemi treguar edhe disa manipulime që janë kryer në zgjedhjet e shoqatave rajonale. Pikërisht ka qenë një kuriozitet i madh për të parë se çfarë mendimi ka UEFA në këtë rast, por kanë qenë shumë të rezervuar edhe oraret janë njoftuar nëpërmjet një njoftimi të thatë Federatës Shqiptare të Futbollit, e cila është mjaftuar me kaq dhe nuk ka organizuar një takim me mediat për këtë takim shumë të rëndësishëm ishëm për mjaft të fshehtë. Pritet që UEFA të mbajë një qëndrim apo një komunikim për çfarë ndodhi sot ditën e nesërme, por pa treguar asnjë specifik dhe një gjuhë e cila pritet të jetë mjaft e koduar. Pikërisht ne do të përpiqemi të mësojmë diçka më shumë rreth takimit që zoti Ceferin ka patur me kryeministrin Rama, por edhe me presidentin Duka, apo fjalët apo mbështetjen që ai mund të ketë shprehur për dikë prej tyre. Sigurisht që nga kryeministri është pritur për të parë se cili ka qenë opinioni i tij në lidhjen me përfshirjen e zotit Veliaj, i cili duhet theksuar se shpesh herë ka specifikuar që ai është një antar i klubit të Tiranës, pasi bashkia zotëron 36% të këtij klubi dhe kjo ka qenë arsyeja që ai ka kërkuar disa fonde që UEFA dhe FIFA i kanë dhënë nëpërmjet Federatës Shqiptare të Futbollit klubeve në Shqipëri. Por gjithashtu edhe presidenti i FSHF-s Armand Duka mësohet se i ka treguar zotit Ceferin që ka patur tentativa të politikës për të ndërhyrë në zgjedhjet për president, duke qenë edhe përfshirën e zotit Velje, si që të cekëm më herët. Presidenti Duka dhe Federata Shqiptare e Futbolit edhe në herët të tjera kur ka patur zgjedhjet të Federatës Shqiptare e Futbolit e kanë sinjalizuar UEFA-n për ndërhyrjet politikës, por duhet thënë
se zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit në çdo asamble kanë qenë dhe do të mbeten edhe me përfshirje të politikës, duke qenë se shumë klube futbolli në Shqipëri administrohen nga bashkitë, por edhe nga kryetarët e tyre, të cilët janë aksionerët kryesor. Ora po shkon drejt 18-s dhe ashtu siç ishte përcaktuar, edhe në anë protokollare në agjendën e ditës së zotit Ceferin me këtë vizitë një ditore në Tiranë, ai largohet kështu nga Shqipëria, u mbyll dera e FSHF-së duke dalë. Vetëm 4 orë vizitë. Një vizitë shumë e shkurtër, por të shikojmë ndoshta të mësojmë ditën e nesër me më shumë detaje megji pasi nuk ka zgjedhur zoti Ceferin të bëjë asnjë reagim. Do të presim, nëse do zbardhet diçka nga institucionet, qoftë edhe nga ana e qeverisë, po ashtu edhe nga ana e UEFA-s apo e FSHF-së. Ernest, shumë faleminderit për këtë raportim. Faleminderit. Faleminderit.